populli duhet të kuptonte që tani jetonte në rrethim dhe çdo kohë mund të na sulmonin për të na pushtuar. Vetë sistemi, regjimi e teprojme pjesën e gatishmërisë ushtarake edhe të kësaj parulle për të patur gjithë popullin ushtar. Në atë moshë jemi në aty, ne jemi matur aty, ne nuk e pranonim sistemin e diktaturës. Ne arrinim të organizonim 72 orët e para, rreth 800.000 ushtarë gatshëm. Kam fituar medalje në artë në gjimnazkë Ismaili, dhe për të fitu diplomë shkëlqyer, e di kush më ka prish? Zbori, vla, zbori! Përse, për kë, për çfarë, kujt i duhej kaj shumë mushtri? Edhe kur bërin qitje, dhe jepet komanda për në qitje, dhe thënë që fishekun në gojë, të mbushte armën, edhe ajo shkreta e mere futë në gojë, dhe më thënë. I gjithë populli ushtarë, sonde, ora 23 me esencë nga Elian Tanini në Report TV.